Mirëdashur të televizionit Teuta, përshëndetje nga studio e televizionit Teuta. Vijojmë me programin e Ramazanit, ku si çdo mbrëmje mund të ndiqni ligjërata të ndryshme dhe tema të ndryshme, pra të cilat kanë të bëjnë vetëm me muajin e madhërueshëm të Ramazanit. Na kanë mbetur edhe pak ditë, por që do të mundohemi që t'ju sjellim edhe me tutje atmosferën e muajit të madhërueshëm të Ramazanit. Pikërisht sonte do të diskutojmë në temën tradita ekspozimit të fijes Muhamedit alayhis salam në xhamin e namazgjas. Dhe për të diskutuar në këtë temë kemi të ftuar kryeimamin e Bashkisë Islame me xhlisin në Ulqin, zotri Ali Efendi Bardhi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini përsëri në studion e televizionit Teuta. Mirë se u gjejmë dhe kam nderin dhe kënaqësinë që t'ju përshëndes dhe gjithë teleshikuesit një herë duke dëshiruar që i madhi Zot ju këtë pranuar këto ditë me adhurime dhe agjurime dhe me veprat e tjera, inshallah. Keni pasur aktivitetet të shumëta gjatë tërë ditëve, si kanë vijuar të gjitha ato? Po, naturisht si çdo ditë, por nga një ditë shkon me intensitet më të madhë, si pas programeve të saktume, qoftë programe që kemi ne obligim këtu brenda me xhlisit ton, po qoftë edhe jashtë, kur kemi për të prezentu dikon në ndonjë mezhlis tjetër, apo në ndonjë vend tjetër. Kështu që aktivitetet janë të ngjeshura, por po afrohet fundi. Jemi në natën, do të thotë, jemi pranë datës së natës 27, që simbolizohet si nata e kadrit, por këtu në Ulqin ekziston edhe një tradit tjetër, dhe është ekspozimi i fijes Muhamedit alayhis salam. Çfarë ka, do më thënje, kjo ekspozim i cili bëhet shumë e shumë vite me radhë? Po, si që thatë edhe vetë, jemi tashme në prakt natës e kadrit, ku nesër do tjetë në Semrama, natëra e kadrit. Dhe si që është tradit në vendin tonë, paracitet amanetet apo trashëgimia nga profeti a.s. që kemi ne, qofë si qyteti Ulqinit, qyteti Tivarit, qyteti Plevles, kam fjallën për Malin e Zi, por edhe qytetet tjera në vendet të ndryshme të botës, duke fillu nga vendet e arabe, në vendet afrikse, tjere tjere. Do me thanja e paracitje se këti, këtyne amaneteve që ne posedojmë vetëm një amanet, posedojmë vetëm fijene, lokut Muhammed a.s. sepse vendet tjera kanë edhe amanete më shumë, pa që kanë trashëgu më shumë nga pejgamberi a.s. që mund t'jenë një tesh, një robe ti, që mund t'jetë një gotë, një tasë, dhe më hanë. Vazhdimisht njerëzit, sahabët, i ka preokupua jo që të ruin gjera kujtime nga pejgamberi a.s. Ashtu si që edhe ne sotë, për ndonjë artista, për ndonjë rritë njoftën njerëzit sot mundohen që të marrë një në nëshkrem, hynë në ratë, mëdhaja, atyre, atyre. Ashtu du të kuptojmë edhe këte që njerëzit, dhe më thanë, duke ditë se është pejgamberi Allahu Gjeleshanu, pejgamberi fundit, pejgamberi më i naltë, është mëshira njerëzimit, pejgamberi që i ka tana cilësit e një pejgamberi të madhë, ku edhe ka dhe fatin që të ketë edhe shpallin e fundit të mëhanë prej Allahu Gjeleshanuhu, naturisht që njohja, ajo, si më thanë, prezentimi ti ka qenë shumë ma njoftin, edhe ajë sot, Muhammed a.s. rënditet në njerëzit me mëndikim gjatë historisë e njerëzimit, pra të mëhanë është njëri shumë mëndikim që ka qenë, e që ne i thëmi pejgamberi Allahu Gjeleshanuhu, profeti dërgumi, nga ana fetare. Dhe, do me thanja e saj është që qyteti jonë posedon diçka nga Muhammed a.s. dhe kjo jep një rëndësi qytetit tonë për një anë se vazhdimisht kur në vendet të ndryshme janë mundu, do me thanë, që të posedojmë sa ma shumë gjana të çmushme me vlerë prej Muhammed a.s. apo dhe prej sahabë dhe tjere tjere që ne i kina pasi të çmushme. Kështu që në tradicionin tonë, në vendin tonë, kemi fijen flokot që themin atë Muhammed a.s.
që e paraqesim gjithmonë në ditën e natës së katërt, domani bjen pra paraqitet nesër, në 27 në vaktin e ikindis, pra në ora 17, domethënë njëherë sa falet namazi i ikindis, paraqitet për burra. Ky është tradicioni që ka vazhduar gjithmonë në vendin tonë. Dhe të nesërmen, pra i bje të shtunën, do të paraqitet për qinin femnore, domethënë, pasi që domethënë nuk duhet që të përzihen. Dhe që ta marrim të ta shohim, ky është një ritual që ka të bëjnë më shumë manën kulturore, islami kulturor, sepse islami kultur, domethënë islami i cili ruhet për nga kultura, domethënë çdo fe formon edhe kulturën e vet. Në kuptimin feja në brendësi jo, se feja është fe, por njerëzit formojnë kulturë, domethënë të besimit, ashtu siç e formojnë edhe kulturat e tjera, domethënë të besimeve të tjera, edhe islami formon ka atë kulturën e vet, të cilën gjatë viteve ajo bartet si e trashëguar dhe run, domethënë, edhe run edhe në një farë mënyre run edhe komunitetin musliman, komunitetin islam të atij vendi të caktuar. E në këtë rast, domethënë, ja saj është shumë e madhe për vendin tonë, pasi kjo paraqitet në xhami një herë në vit, ku njerëzit kanë mundësi që të vinë edhe aty, domethënë, të respektojnë Muhammedin alayhisalam, atë duhet ta marrin athu se Muhammedi alayhisalam është prezent tek ata. Dhe kjo nuk duhet shihet si diçka e dëmshme apo diçka e ndalume. Dhe me këtë domethënë, ata duhet të dërgojnë salavate sa më shumë sepse bëhet edhe sebeb dhe shkak që ne dërgojmë salavate dhe dihet se salavatet janë të me vlerë. Ashtu si thot Allahu xhaleshanu që vazhdimisht na merr salavat, në të njëjtën mënyrë edhe na njofton që kush bën salavat një herë mi mu, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhaleshanu bën 10 herë mbi të. Pra në një farë mënyrë ne kemi edhe mundësinë që të përfitojmë nga Allahu xhaleshanu. Kjo, mbase ka fjalë të ndryshme lidhur me këtë situatë, mund të quhet kjo adhurim i fies? Kjo nuk mund të quhet adhurim, pasi nuk kemi të bëjmë me adhurim, nuk i drejtohemi ne, edhe po ta kishim profetin alayhiselam, Muhammedin, këtu ne nuk do t'i luteshim atij. Domthonë, nuk është fjala që t'i lutemi ne atij, është fjala respektit ndaj tij. Do të thotë që nëse ne e kemi profetin alayhiselam, to tash në këtë moment ne do të qofshim kam ta pritshim. Pra, nëse domthonë në këtë rast kemi diçka pjesë nga ai, ne respektojmë çonën kampërte, por në asnjë mënyrë nuk adhurojmë sepse dihet se ai nuk adhurohet, adhurohet vetëm Allahu xhaleshanu, Zoti është ai. A ka mbështetje kuranore kjo si dukuri? Paralelizëm ndoshta me ndonjë ajet të Kuranit. Po me ka sa i përket asaj nga ana materiale, se çka mund të ketë, domthonë Muhamedi alayhiselam, çon nga trupi vet apo nga diçka. Kemi për shembull rastin e Jusufit alayhiselam. Jusufi alayhiselam, që dihet se është profet, pejgamber i Zotit, ka qenë biri i Jakubit alayhiselam, dhe ka pas edhe vllaznit e tij, 11 vllaznit. Dhe Kurani e përshkruan këtë, domethënë shumë bukur, si duhet ta lidhim me këtë, me të paralelizëm. Kurani në surën Yusuf ajeti 93 thot: "Idhhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basira." Shkoni, i thot Yusufi vllazën e vet pasi takohet, shkoni tek babai im dhe i jepni atë tek këmishën e tij, domethënë, se ai ti bin fytyrës e tij se atëherë do t'i vinë shikimi. Në një anë, domethënë, duhet në lidhje edhe këtë që këmisha, që është një tesh fundit, nuk është në kategorinë e flokut, që është prej trupit të tij, me te, domethënë, Jusufi ja çon
ja çan babait vet dhe me te I vjen shikimi. Dhe kur ja çan ajete të vazhdojnë, nuk do të hyjnë tek kjo ngjarje më shumë, por sa për gjithësinë. Përse një shpjegim. Një shpjegim, që dihet se për çka bëhet fjalë. Jusufi I thot vllazën vet kur I thot më haçu tek mishën të babait tyne. Jakupi më një herë thot në ajetin të pasues si filloi të tallnitet erën që po vjen era e Jusufit. Dhe era në Jusufit dhe ju thot djem vetvet ndoshta më shihni që kam shastis pak si më thon nuk jam në rregull. Po I thojnë bijtë e tij, ashtu na dukish I thojnë bijtë e tij. Por në fakt është diçka tjetër se ajo çka e nis Jusufi dhe Jakupi, sepse ata dy janë pejgamber, ndërsa të tjerët nuk janë pejgamber të Zotit. Nuk kanë mundësi ato që të marrin shpallën për Allahu xhaleshanu, prandaj ajo që I dërgon të Jusufi e dinte, dhe që mund të quhet si një mrekulli, dhe ajo që e merr Jakupi e dinte se prej ka vite, sepse ai ishte pejgamber, pejgamber I Zotit, profet I Zotit. Kështu që mund ta ndërlidhë edhe këtë që nuk mund të merret kjo si diçka se shirk, se po të ishte shirk atëherë I vite me thonë që edhe Jusufi I cili me këmishët vet, edhe këmisha e ka shëru Jakupin edhe tashti kjo këmishë e cila e ka shëru Jakupin I bjen me thonë që tjetë diçka që diçka si që si shirk po e themina. Por është mrekullia apo po është mrekulli e Allahut e cila janë të dërguarit. Edhe desha të them edhe këtë që edhe te pejgamberi Islam që është pejgamber, dhe është pejgamberi më I lartë, në të gjithë pejgamberët e tjerë, ai e ka porositë sahabët bile. Kur është shjeth, ai shjeth në transmetime që ne dim, është shjeth 3 herë gjatë periudhës fundit para se të ndrojë jetë. Është shjeth një herë në Hudejbije, dhe erën e dytë është jetë në një haqsh të umrës, si ka realizu umrën edhe haqshin, dhe erën e tretë është jetë, pasi që janë qenume, dhe më thanë, që mund të jetë jetë edhe ma për para, po erën e tretë është jetë në haqshin e fundit, haqshin, si I themi, në haqshin e lamtomines, kur ai nuk, dhe më hanë ishte fundit për te kur shkon haqsh, sepse ai jeton në Medina, më ndaj kohën e fundit. Dhe në ka transmitimit që vinë, janë rreth 17 transmitues të cilët e transmitojnë një gjë të tillë kur pejgamberi Islam qethet në haxhin e fundit dhe I thotë një prej sahabëve shokëve të tij Talha bin Zubejrit I thotë se me qeth anën e djathtë dhe në anën e djathtë ia ka dhënë merri këto dhe shpërndaj qeth anën e majt dhe përsëri ka thënë se ti shpërndaj sahabëve të tyne. Dhe më thonë, ky është një transmitim që ne I qojmë në shkencën në hadithet mutawatir, pra, që vjen me shumë transmitus në kategori, dhe më thonë, hadithet. Pas kësaj, duhet t'i them të disa argumente që kanë bajnë për këte sesi. Pas kësaj, edhe sahabët tjerë, si për shemëll Enes bin Malik, që li është rritë me pejgamberin a.s., që transmitohet të këpuhariu, aj e ka pas për kasavet gjithmonë, ka thonë që unë nuk më del para Allahu Gjeleshanuhu pa pas një fije flokut profetit Alejhi Salatu Vesselam dhe në transmitim është që aj e ka marrë atë kur është vënu me te, me fije në flokut. Po kështu, kene rastin e Halid bin Velidit, që është një komandant shumë I fuqishëm që ka qenë kohën e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Për një kohë ka qenë kundër tij, por më pas bëhet pjesë e Islamit. Dhe kur e shpyt ai për sekretet e fitoreve në betejë, vazhdimisht ai ka thënë se sekretet e mia kanë qenë tek fija e flokut, të cilët e kam majt nën kësulën e tij. Dhe në një rast në luftën e Jermukut ajo i bjen në tokë. Dhe këtë e shpjegon ma atrast, dhe më thonë edhe në të gjitha betejet, aj dhe më thonë ka fitu, aj e ndërlidh të këte me fijin e flokut Muhammedit alayhis salam, që ka pa breqetin të ajo, dhe më thonë. Edhe transmitimet tjerë, se nuk do të ndërlidh me të fija, por kemi dhe gjana tjera që pejgamberit alayhis salam I kanë janë mundu mirujt. Pikrisht, ta kanë rujtur sahabët e ti. Sahabët një tas. Ky ka shku të Beni Saide njëherë për nga mërë e Islam, një tas për temë që nga vjanë. Ka shku, edhe I kanë qitë një kup me qumsht. E ka pijat e,
Bini sa ideja e ka rujt këtë. Dhe kjo është transmetu dhe më thanë si vlerë e çmushme, mandej, edhe sot e kësaj ditë dhe gjendet në sarajin e Topkapis. Ka pas raste tjera kur pejgamberi alayhis salam ja kanë rujt për shembull dhe teshat. Si për shembull në një rast, Hirka i Sherif, si ne i themi, kemi isha ati, pejgamberi alayhis salam ka qenë tu Levis dhe njëherë një poet i njoftën, se tek arabët ka qenë shumë i zhvilluar poezia, dhe me anë të poezisë është eliminu dikush, apo është edhe favorizu dikush, në rastet e caktuara, apo është ngrit dikush. Dhe poezia ka qenë shumë e fuqishme tek arabët, me njëherë si të tipit bejteve që i themi na, kështu, me njëherë me të nëzjarë bejten. Dhe një poet që e quajt Ka bin Zuheri i njoftën, ky Ka bin Zuheri, vazhdimisht ka fol kundër, ka thur vargje poezi kundër Muhamedit Aleyhisselam. Vazhdimisht ka. Dhe e ka shqetësu shumë Muhamedit Aleyhisselam, sepse thurësh vargje për te, këtu e dite e realitetin. Por, me kalimin e kohës, ky kalon në Islam. Dhe më hanë, pëndohet të kalon në Islam. Dhe në një rast ishte të kalu një ditë Muhamedit Aleyhisselam, ky e shef. Ky Ka bin Zuheri, po tashti si musliman. Dhe i thur një poezi mjaftë bukur. Ti e si dili, ti e si anë, i banë krahasime, hiperbolizme, metafora, alegorit, nëryshme e tjere tjere, që kjo është shënume të Ibni Hishami në historianet e parë, që e kullit parë që është shënume, është edhe përkthyme, besoj, në shumë gjumët botës. Dhe pejgamberi e Islam, për nërim që i banë aj, i ajap teshën e ti. Dhe i adhuron teshën e ti në shenjë respekti, sepse ti dhurosh diku i teshën, është respekti më i madh. Dhe aspekti nartë që i bëhat dikuj. Dhe kjo të eshtë, dhe më thonë, aja trashegohet dhe në ditët e sotme. Dhe është ruajtur dikun? Është, për momentin është edhe kjo në sarajin e Topkapis, sepse aty është hilafeti i fundit, sepse ta kanë pas një tradicion mësë e ishë kriju në shëriatin islam, që aji vend i cili zotnon hilafetin, apo qendrën e pushtetit, tek ai vend duhet trashigohen edhe amanetet, që janë qujtë amanetet, janë gjitha këto, qoftë Hirka i Sherif, qoftë Tasi, qoftë fijet e flokut. Por duke ditë se fije e flokut ka ma shumë, atëherë është gjithë mënyra që mu shpërnda edhe ma tepër. Sepse po të kishim në rastin ndoshta që kishin rujt shumë me shumë tesha apo gjana tjera, ndoshta në të kishim pas fatin që t'i kemi edhe ne në vendin tonë. Ky ritual është mjaftë, do thotë, i ekspozuar edhe në disa vende tjera. Tek ne është edhe në Tivar dhe në Plavën. Në Plevle. Në Plevle, nësë më këtë bëj. Por, si organizohet kjo ceremonia e ekspozimit? Po, kjo ceremoni nuk është në një regull që është regull që të tush i vendosën që është në kohët profetit, në një regull apo me një mënyrë strikte. Kjo është me një regull e cila gjithë cili popull ashtu si që ja kishte banë nërimin pejgamberit a.s. në atë formë është mundu që me i banë nërimin ati. Dhe kjo është në një shishe, mbranda ka është e vendosën në dyll, sepse dyll... Kjo është mënyra e ruajtjes, apo? Ruajtjes, pa. Dhe është në një kuti, dhe kjo deshta të ndëlidhen për iksaj, dhe kjo, dhe më thanë, me njëherë pas namazit e i këndis, flitet për rëndësin e kësaj, të më thonë, fijes e flokut, të më thonë, flet njëherë nga imamet, dhe me pas me njëherë dërgohen salavat, sepse për pejgamberin e sallallahu alajhi wasallam dërgohen salavat, të më thonë, dërgohen salavatet për te, selamet, dhe ajo bihet me një procedurë, dhe më thonë, silet, është e mështjelon, pra të gjitha to, dhe hapen gjitha këto, dhe vendosin të gjithë njerëzit në rend, ku mundohen vetëm e bajnë një përshëndetje, si të thushtu. Mund të prekin në përmes... Pa, një përshëndetje, jo se preket qymja, po dhe mëhanë, po pjesa e qelqit, e qelqit, kuptohet. Pjesa e qelqit, dhe në këtë mënyrë dërgohen salavate sa më shumë pejgamberit a.s. dhe kjo është një respekt që i bëhat ati, jo adhurim. Pra dhe më thanë, nuk shkon kush që ti lutet asaj... Apo ti përkullet. Apo ti përkullet në kuptimin që
domethënë që të bëhen disa gjeste që janë shumë pahishme, por vetëm ndërohet, domethënë a thuhet se pejgamberi alayhis salam kemi përpara, ndërohet ai dhe i quhen salavat e pejgamberit alayhis salam. Dhe kjo bëhet sebeb, si thash më përpara në një hadith, se kush bën salavat mi mu, thot pejgamberi alayhis salam një herë, Allahu xhaleshanuhu janë 10 herë mi atë person që bën salavat. Dhe në ato momente kjo është e gjitha ajo procedura, nuk është se zgjat diç më shumë. Ky tradicion tek ne është në xhami, në vende të tjera ka edhe raste kur bëhen edhe në objekte të tjera, me rëndësi për shembull. Por duke ditë se xhamia është objekt më i vjetër, ne nuk kemi objekte të vjetra, siç e themi në qytetin ton, objekte tjera, të cilat mund të përshtatshëm, është xhamia, xhamia namazgjahut. Më përpara dikur ka qenë xhamia e Kalas, aty ku është majt përpara, por tani është xhamia e namazgjas, si xhami më qendrore. Dhe aty paraqitet të njerëzit vehen në rresh dhe gjithë nderojnë Muhammedin alayhi salatu wasalam. Është interesante ruajtja, mënyra e ruajtjes së kësaj fije, pasi që është shumë e lashtë dhe si mund të ruhet kaq shumë. Shto. Në çfarë kushtesh? Janë disa mënyra t'i kthehem pak, disa mënyra se cilat e kanë rujt. Jo një fije, po kanë rujt fijet, i bjën me thonë, sepse nuk jemi vetëm në vend ne që e kemi, po kanë edhe vendet tjera. Mm-hmm. Si shtarë ma përpara transmitimet, sahabët janë mundu që të rujnë diçka, të majnë diçka nga pejgamberi alayhis salam, amanet diçka, të rujnë diçka nga një kujtim. Dhe shiko, ata kanë jetu me pejgamberi alayhis salam, dhe kur kanë rujnë jetë Muhammed alayhis salam, nuk e kanë besu që do të ndrojnë jetë. Shemu, kur shkon Hazreti Omeri, që i thot, që na vjen si transmitim, si është e mujtën, dhe më thonë, aj, dhe më thonë, ven si pikpytje, shtu, që nuk e beson mënimin e jetës, jo se nuk e beson që do të vdesim ne, që do të vdesim gjithë njerëzit, por i bjen si around me njëherë mënimi jetës ti, dhe ata kanë jetu me te, dhe kur e kanë marrë vesh që pejgamberi alayhis salam ka ndru jetë, dhe do të vendohet si njerëzit tjerë, do të shkojnë në dheje, si më thonë. Atëherë, ata kanë pas vështirë me e prietu. Në qofë se një detaj tjetër, për shembull, rasti Bilalit. Bilali ka qenë një rob i zi, i cili ka kalu në islam, dhe fiton lirin me Muhammedin alayhis salam. Dhe Bilali është interesant se pas vdekjes Muhammedin alayhis salam, nuk e ka kënu ma korre ezanin e Muhammedit alayhis salam. Nuk ka ndëgju korre me amiknu. E ka pas vështirë me këtu. Dhe sa herë që të vinë transmitime, kur vitet e eshhedu anë Muhammedin Rasulullah, deklaroj se Muhammedi është i dërgumi ti me një herqate dhe e lente. Pra e ka pas vështirë. Dhe tanë sahabet janë mundu që me rujt diçkan nga pejgamberi alayhis salatu wassalam. Dhe një mënyrë është që e kanë rujt sahabet dhe familjet e tyne ja kanë përcjell brez pas brezi. Pra kjo është një mënyrë, dhe mënyra parë për sahabëve vjen. Mënyra dytë, kemi rastet të tjera kur njerëzit kanë dashur një familje të caktuar, ka dashur me pas diçka, kanë dëgjuar për pejgamberin e Islam, ka dashur me pas diçka prej profetit, me trashëguar diçka Allahu, më vao pjesë e saj, kanë hyrë edhe ose nëpërmjet dhuratave tyne brezave që vinë me papas, ose edhe kanë shkuar në atë versionin që edhe qoftë edhe me shpenzu për të, me ble. Dhe varianti tretë që i përmendët në librat e historisë, është se duke pa që Islami është përhapë të shtinë tre kontinente, dhe është e fështirë që të ruhet tashma, edhe që me thonë, të ruhen ma, dhe më thanë, sepse ka kalu shumë shekuj, halifet, të dhe më thanë, sundimtarët, pushteti, ka marrë iniciativin e vetë që t'i ruhi disa fije të caktume, në mënyrë që mos të humin ata. Dhe kjo mënyra tretë, mendoj se duhet jetë edhe mënyrat e cila edhe ka arrit në vendin tonë. Sepse, a ka dokumentacion dhe të thotë se çfarë forme, si kam rritur deri në uqin? Po ne për momentin të shkruam saj preket saj, nuk kemi, dhe më thonë, atë dokumentin shoqënus.
sepse arkivat edhe janë ndjek gjatë disa herve, disa herë janë ndjek. Dhe kështu që është e vështirë që tash pohohet, por ne dim pi krahasimeve të vendeve të tjera, se ajo ka shku me dekret, dhe në një vend ku ka ku është çu fija flokut, në një vend të caktum, ai vend ka hynë në hartën e vendeve islame. Dhe më thonë, në qovë se ajo ka arë në Lëqenë, është bënë qytet i islamit, qytet i pejgamberit a.s. Dhe Ulqini, në këtë rast, ka pas fatin që tjetë qytet i islamit, sepse e posedon një gjatë tjilë dhe hynë në hartën e qyteteve islame, ashtu si që hynë Tivari, Plevla, Shkodra, Prizreni, Sarajeva, Mostari, dhe më thonë, qytetet që gjindhen në pjesë të Ballkanit të Evropës, tash ta janë qytetet të pjesës e islamit, pra ka domethënje për nga ana kulturore të shtu, për nga ana kulturore. Dhe më thonë se to vende përfshihen në kulturen islame. Përveç do të thotë qymes, si amanet të themi, këtu kemi një gjë shumë interesante, është një Kur'an, është një amanet të jetë i lashtë dhe daton nga viti 1868-69, nëse nuk gaboj. Është pikrisht Kur'ani, të cilin kajmakami i komunës Ulqinit në atë kohë, ja ka dhuruar xhamis Kalase, cila ishte xhamia qendrore në vitin, pra flasim 1868-69. Këtu e kemi sjellur dhe pa, mund kë, të na elaboroni më detajisht. Ky në faqen e fundit, pra i bjen në faqen e fundit në anën tjetër, ka të shënume dedikimin, kush e dedikon, është kajmakami, si më thonë kryetari komunës, mund të themin e sot, i cili e dhuron për xhamin qendrore, për xhamin e Kalas, në vitin 1868-69, si që thatë dhe ju, apo 1275 e kalendarit hijri, kajmakami është qëjtë kajmakami Hajri Begu. Kajmakami e ka dhuru këte xhamis vakf, i themine, dhe vakfet dihet se nuk, asë nuk tjetër sohë, nuk shiten, të më hanë, vetëm në rrasit caktu me kur analizohet. Dhe ky është lanë për të lexu ditëve të xhuma, ditëve të premte, si themi. Është me dedikim të posaçëm. Me dedikim të posaçëm, ku ditëve të premte, ku dita është fest për muslimanët, dita do të thonë festa e javës, siç e themi ne. Dhe ky duhet të lexohej nga imami i xhamis, do të thonë, çdo ditë të xhuma aty shënohet dhe nuk lejohet asse të nxirret jashtë, do të thonë, për ndonjë shërbim tjetër, apo ashtu e ka shënu me dedikim, apo të shitet. Dhe më thonë, kjo është ilanën vakëf, dhe dihet se qëfar statusit ka ato në këtë rast vakëfi, që nuk shitet. Kajmakam Hajri Begu ka porosit këte, ne e shohim nga një faqe me përpara, nga Hatati, apo bukur shkruusi, se to kanë qenë të rallë, dhe më thonë të bukur shkruusat kanë qenë... Kjo do të thotë është shkruar me dorë. Është shkruar me dorë, dhe më thonë i gjithë është shkruar me dorë, i porositun prej artistave të njoftun, të cilët e kanë shenu, e kanë ba me shenim me dorë, me ngjyra, me tjere, si janë ba, dhe me kornizat e duhura, dhe me qepjen, gjitha elementet që duhet i ketë Korani, aqë ma shumë kë, e ka porosit të Sejt Hysejn Fevzi. Sejt Hysejn Fevzi ka qenë një hatat njoftun, do më thanë, në Stambol, i cili e ka shenu këte, do më thanë, e ka shkru gjithë Koranin me dorë, dhe ky është i dedikum një kopje për Ulqen. Pra nuk ka kopje, do më thanë, të njajt me këtë shkrim, me të njajt e në shkrim, nuk ka kopje dytë. Kjo është një kopje, sepse shkrim doret. Dhe çdo shkrim doret, një herë shkruhet, e dyta herë nuk është i kopjuar, këtë domani shumëzum prej tij diçka tjetër, po është një kopje. Në gjuhën arabe, kuptohet. Si është Kurani në gjuhën arabe original. Ç'kemi diçka tjetër, se në faqen këtu përpara,
është shënum edhe restaurimi i tij, sepse ky me kalimin e kohës ka psuar edhe dam, domethënë gjatë tu lezuar etj etj ka kaluar 100 vjeç. Dhe në ka kush dhe është kur, është i shënum aty në vitin 1956, sa kujtoj, në vlerën 2700 dinar. E 1956 nga Dalip Myrtja. Dalip Myrtja është shënum aty ai i cili Vendas apo Vendas, e cili e ka restauruar atë dhe sot ne ashtu siç e ka dhuruar Kaim Akami, kryetari i komunës së asaj kohe, ashtu edhe ne e ruajm, e kemi amanet. E pa marr parasysh se xhamia ka lasë tashti është e mbyllur, si thosh, por që atë çka është dhën në xhamin e kalas nga kryetari i komunës së asaj kohe Kaj Makami Hajri Begu, ne posedojmë pra të rashikojmë në Bashkinë Islame tonë në Ulqin. Atëherë, shpresoj që ky libër të jetë edhe në vazhdimësi i mbrojtur dhe të mos humbet e të vlerën e vetë pasi që daton. Pa tjetër, qofte, jemi mundu që të rrujmë disa gjana, por që si shtashma për para arkivet janë ndjek disa herë, rrishtë dhe zjedhe është. Dhe veçantia asaj është që është shkruar. Por që qoftë Kurani në këtë rast si ne e posedojmë sepse është ka për disa arsye ka vlerë, është një prej kryetarit të komunës së asaj kohe, një prej Hajri Begut, ka vlerën e vet, është i shkruar enkas me dorë dhe është libër i Allahu xhaleshanuhu. Domthonë edhe që ka gjithë këta vite që ne e ruajmë dhe e kemi në pronësi, domthonë vakëf. E po kështu edhe fija flokut Muhammedit alayhis salam, e cila është shumë më e hershme, është e kohës Muhammedit alayhis salam, e cilën ne e posedojmë dhe e mbrojmë. Ka edhe të tjera dokumentacione, por që janë të kategorive, ndoshta, si më thonë, më shumë dokumentime etj etj që kanë pajin me çështjet administrative të funksionimit të vakfit edhe të Bashkisë Islame. Për fund të emisionit do të doja që edhe një herë t'i përkujtojmë të gjithë teleshikuesit për fijen e flokut, se ku do të bëhet ekspozita. Që do të jetë në xhamin e Mezjahut, në xhamin e Namazjahut, pra në ora 17, pra pas namazit të ikindis me një herë, për meshkuj, ndërsa për femrë do të paraqitet të nesërme, të shtunën, pra në ora 1. Jeni të ftuar gjithë, është e mira gjithë që të vini, të respektoni, dhe më thënë Muhammedin alayhi salatu wasalam dhe të dërgojmë dhe të bëhat sebeb që të dërgojmë salavate me Muhammedin alayhi salatu wasalam. Zotri Bardhe, ju një falendroj për pjesëmarrjen tuaj, ju uroj që të keni agjërim të lehtë në ditët në vazhdim, por edhe duat e pranuara për të gjitha këto ritualet cilat i sjellni dhe i përshoni qoftë përmes Bashkisë Islame në Maltezi, por me xhelisin në Ulqin në veçanti. Faleminderit. Shikues të nderuar, me neve në studio ishte Ali Efendi Bardhi, kryeimami i Bashkisë Islame me xhelisin në Ulqin. Ne diskutuam për amanetet të cilat i trashëgojmë këtu në komunën e Ulqinit dhe unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkëmirë të takofshim nesër mbrëmje me të tjerë mysafir. To be